them edhe një herë pse çadra lidhet me vetingun. Për një arsye shumë thjesht, elementare, nuk ka nevojë për shkencë. Procedurat e vetingut fillojnë javën e ardhshme në këtë parlament. Dhe protesta mund të vazhdonte normalisht. Asgjë nuk e pengonte protestën. Madje do ta ndihmonte, thonjë za, protestën, sepse këtu më të foltore tani do ishte duke fol Saliu. Do ishte duke fol Saliu. Me orë tëra. Si ka mundësi tani që të heqin dorë nga kjo foltore të shkojnë atje pikërisht tani? Pikërisht tani. Ç'a duaj? Sepse nuk duan vetingun. Dhe më e bukra është që ata e thonë, ata nuk e mohojnë. Ata nuk e mohojnë. Ata e thonë shprehimisht që vetingun do ta bëjnë ata. Se ata s'kanë qenë dakord me këtë veting, por nuk ka dy vetingje, tre vetingje, pesë vetingje. Dhe kjo është e qartë. Dhe duhet të jetë qartë edhe për ne, edhe për partnerin ndërkombëtar që ka vetëm një veting.